Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në lupën e NTV-s. Do të lidhemi për sa i përket situatës në Izrael me një shqiptare e cila jeton prej vitesh atje, është vetëm 40 kilometra larg Gazës, është në pikërisht në qytetin Beersheva. Jemi me zonjën Irena. Përshëndetje zonja Irena. Përshëndetje. Irena Stejnova, apo jo? Jam korrekte me mbiemrin. E dashur, si jeni? Mirë. Unë them gjithmonë mirë, po e trishtueshme dhe e vrarë shpirtërisht me fjalë. Zonja Irena, para se të lidheshim në këtë lidhje Skype, më thatë që duhet të ulem dhe duhet të futem në zonën e sigurisë pasi filloi alarmi, në mos gaboj. Po, filloi raketa dhe kishte alarm. Unë jam 40 km larg. Po, jeni 40 km larg Gazës. Mund më ofroni një pamje të lutem nga dritarja juaj, nëse mundeni në këto momente. Sot kishte dy herë, me që jam larg, ato i kursej një qik raketat larg, se i preferojnë t'i dërgojnë nga Tel Aviv, ku ka më shumë buj. Thojnë që ja, dërgojam në Tel Aviv, edhe dërgojnë dhe në Jeruzalem, pa menduar se mund të godisin, po kjo është filmimi video që kam bërë unë në momentin që ka sirena, dhe pastaj dëgjohen bumet e raketave dhe flutrojnë zojt e trëmbur. Për njerëzit nuk pyet njeri dhe as për zojt. Më dhimbset ku dërgojnë në drejtim të Jeruzalemit, se mund të bien raketat edhe mbi xhamin e shenjtë, që është e dyta mbas Mekës, edhe mund të godisin. Ku të futen për të godisin? Nga vetë muslimanët. E kuptoj, zonjë. Si duket situata aty? Paniku është shumë i madh, ju e ndjeni shumë besoj, sepse jeni vetëm 40 km larg ripit të Gazës, ku në këto momente ka dy luftime. Paniku varet nga njeriu, nga individi, se u varos djali komshies, u nuk isha frikë me shku në varin, dhimbja ishte me madhe. Ka njerës që me gjithë situatën dalin, edhe i qojnë ushqim ushtarve. Ja ku e kemi ca pamje. Janë edhe muslimanë që japin ushqim dalin, edhe do të thonë e përballojnë frikën dhe japin ujë, ky po jep ujë ushtarve të tankut që po kalon. Dalin në rrugë edhe hedhin ushqime, ushtarve i hedhin edhe të brëndshme, sa ato s'kan mundësi të lahen, e kështu që të kenë sa më shumë për t'i ndruar. Solidariteti është shumë i madh për mbi panikun. Kush ka panik, janë hapur qendra që bisedojnë me to për të çliruar panikun. Unë nuk jam në panik. Unë në fakt u habita në momentin që më morët në përmjet telefonit tuaj e buzqeshur dhe realisht ju komplimentoj për forcën që keni dhe urojmë që kjo situatë mos zgjasi shumë, por do doja të dija, më thatë që ishit në një varim ku fqinjë juaj humbi djalin, ndërko nuk e di se si duken rrugët e zonës ku ju jetoni në Beersheva pra. Rrugët janë sa më pak njerës, ka shumë makinat, si njerëzit kanë makina, njerëzit nuk para dalin, edhe kush ka nevoja del, dyqanet për veshje, për këshu janë të mbyllura, kinemat, gjithë këto, vetëm supermarket
edhe farmacit janë të hapura. Që edhe nuk e sepse del, po për shumë me shku në varim, unë shkova. Edhe nga varimi erdha në kom, biles, 2 kilometra i bona në kom, nuk isha frik. Po, është lloj njeriut, unë prej sa vitesh, jetoni në Izrael? Prej sa vitesh jetoni në Izrael? Jetoj që në 91-shin kur u hapën kufit. Është hera e parë që e përjeton një ngjarje me të tilla përmasa? Me të tilla përmasa është një ngjarje e makabër, e barabart sot e pash në televizor e barazojnë me 11 shtatorin që ndodhi në Amerikë të 2002-shit. Këtu ka pas vazhdimisht dhe në muajin e maj kishte Gjata Islamit na sulmoi dhe Izraeli e përgëzoi Hamasin që nuk mori pjesë. Edhe paralel i tha mos provo se do gjujmë, do reagojmë dhe do reagojmë fort. Dhe kësaj radhe dhe dhipje e them që gjitha tjerat kanë qenë një sulm, një operacion, kësaj radhe ata e deklaruar, është luftë. Edhe lufta nuk dihet si mbaron. Kush e fillon, duhet i marri përsipër të gjitha. Qo nga Joan, qo nga ana jon. Nuk dihet dhe për këtë të vjen keq se bit e nënave e luftojnë. Në pallatin tip, dy veta kanë rënë, njëri ishte zjarfikës edhe njëri ushtar. Të cilës mosh? Djerë. Të cilës mosh, besoj relativisht të rinj. Po, 20 sa vjeç ishte ushtari edhe ai nga 29 zjarfiksi. Kur ndodh alarmi, ju keni dhomë në shtëpinë tuaj apo jeni në bodrum e poshtë? Un apartamenti im është ndërtuar një çik më vonë, më herët edhe nuk ka dhomë sigurie, por na kanë këshilluar të dalim ke hyrja e apartamenteve ku janë, do të thonë kur del nga ashensori, edhe është ai salloni që hynë në për apartamente. Aty thojnë është e sigur se e tëra është beton. Dhe është më e sigur si zonë. Pasaj, apartamentin tim dhe nuk e kam në drejtimin nga vinë raketat. Edhe kështu që nuk kam frikë. Çfarë ndodh kur vinë raketat? Si është situata? Mund ma përshkrua shpak çfarë paniku sjellin? Kur vinë raketat, për para është sirena, kështu që raketa vjen nga Gaza, 20 km, në kanë thënë që është 1 minut ko, për 1 minut ko, ne duhet të futemi në dhomat e siguris. Në qofë se raketa të ze jashtë duke ecur në rrugë, mua më kanë ndodhur, isha mere, edhe thonë që duhet të shtrihesh, o të mqipesh mrapa një muri, o të futesh në dhomat e siguris që janë të hapura gjatë periudhës luftës. Si në Shqipëri që kishim ato rifugjo, ka edhe këtu dhoma sigurie. Mu më ka ndodhur dhe tani me që jam e moshuar, tani unë nuk dalë, mundohem të mos dalë me fjalë. Dola dje për nevojë, do dalë nesër me bo pazar, po nuk dalë. E fjallë, unë kam shumë qefë edhe të eci, nuk dalë më. Kurse kam shoqe që janë në panike dhe s'kan dhomë sigurie, dhe në panikun që i kap, mund të rëzohen dhe të vritën dhe ka pas rast e vdekje vetëm nga vrapimi. Ajo ka shku ke fëmijët edhe jeton në këtë periud me fëmijët që ato kanë dhomë sigurie në apartament. Çdo njeri e përballon këtë në format të ndryshme. E kuptojmë. Gjithsesi gjendja, sidomos ju që jeni pranë Gazës, vetëm 40 km e përjetoni dhe më shumë, nuk e di, ka patur në Birsheva sulme terroristësh? Terrorista po kishte dhe na lajmëruan mos dini. Prandaj edhe unë e kam minimizuar daljen. Çfarë ndodh kur ata i drejtohen? Ose dal me fjalë dal ditën, nuk dal natën. Çfarë ndodh kur i drejtohen ambienteve të banuara? Besoj se përdorin armët për të hapur dyert e shtëpive. Çfarë ndodh? Po mitraloz,
kanë edhe kshu si për gjujt raketa me fjalë e tregoi televizori. Pati edhe një rast që hynë në një familie dhe ishin pleq. Ato pleq e kishin djalin polic në zonë edhe i dërguan mesaj. Dhe ndërko, ajo gruaja kishte një inteligencë të veçan, i foli atyre me shenja edhe i pregatiti me hangër. Edhe kështu e mbajti, e tërhoqi si me thonë muhabetin, dersa i erdhi djali edhe pastaj i kapën ato Terroristët. A ka patur shumë viktima? Kanë marrë dhe kanë bërë makabër bërë. Ka raste që ka qenë zoti aty, rëmbyen një gru me të shoqin, me fëmijët dhe i kanë vrarë. Një gru tjetër shpëtoi e quan deri në Gaza bashkë me fëmijët e komshies edhe ai terroristi si në kone Hitlerit ka pas dhe njërës të mirë ja boni këshu hik edhe ajo hiku u mqef edhe u këthy në këm dhe dy fëmijët e komshies u këthy u fut në Izrael dhe njërin nga fëmijët ishte edhe me këm të thyër tjetëri ishte bebe 4 muash. Mund të meret bebja 4 muash? Ja u dërgova unë atë filmimin. Nuk e di autoritetet aty për sa viktima flasin në zonën ku ju jetoni. A ka një numër të viktimave deri më tani? Ka viktima nga qyteti im, se kanë qenë atje për shërbim, si që janë këto. Për numrin tamam për qytetin di, nuk e di. Në përgjithësi kanë deklaruar sot 1200 viktima, po numri është shumë më i madh. Zonja Irena, unë të uroj shëndet ty dhe familjes tuaj dhe të urojmë që kjo luftë që ka nisur të mos jetë një luftë e gjatë, pasi edhe pse gjasat dhe pse... Amin, atë lutemi, unë gjithë energjiti që në lutje, them Zot dhe dorën e të mbaroj shpejt për të dy popuj. Është shumë e vërtet, sepse në fund të ditës janë popujt ata të cilët pësojnë humbje në jetë, dhe jo diplomacia. E ka thonë populli shqiptar, zihen atë larët, a i shqenë më të gomarët. Zonja Irena, të falenderoj shumë dhe të uroj shëndet të plot. Faleminderit juve për të gjithë mira. Kënaqësi që të kishim në këtë hapësirë. Miqtë dashur, ishim me zonjën Irena Stejnova, një shqiptare e cila jeton prej shumë vitesh tashmë në Izrael që pas vitit 1991. Dëshmoi pak, ndodhej vetëm 40 kilometra larg ripit të Gazës, aty ku lufta është më e fortë, është më e ashpër dhe më e përgjakshme. Duke i uruar të gjithë popullit të Izraelit, por edhe Palestinës që të jenë mirë dhe duke e ftuar diplomacinë të ulet dhe të bëjë një pakt pasi në fund të ditës njerëzit janë ata të cilët paguajnë çmimin e geopolitikës. Lupës në TV si erdhi fundi, unë ju uroj një shikim të këndshëm të programeve tona në vazhdim dhe ju lë takimin e radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.